Koordinatorin e Partisë Demokratike për Tiranën, sigurisht për të folur dhe për të ndalur tek protesta e ditës së sotme, 22-ta në radhë për para bashkisë të Tiranës, po ashtu edhe për zhvillimet e tjera politike. Për shëndete me Zotin Balliu, mirë se vjen, kënaqësi të bisedojmë ju. Kënaqësia është ime. Zotin Balliu, ju keni mbajtur sot protestën e 22 në radhë për para bashkisë së Tiranës, një protest kjo e cila për njërës vërtetës ju e mbani në kushtet vështira, sepse temperaturët e larta të stinës së verës ju a ka vështirësuar disi protestën, po pavarësisht kësaj, ju keni qëndruar stoik dhe vjonit protestoni atje. Madje, ditën e sotme kemi dëgjuar edhe një përshkazim të protestës nga anë opozitës. Ju e keni thënë këtë gjë, ju si opozitë që keni marrë pjesë në protestë. Keni shkuar deri aty ku keni kërkuar dhe keni thënë se ne do të protestojmë, do të vijmë protestën edhe përpara shtëpisë së Zotit Veliaj. Pyetja ime e parë është, protesta që ju mbani e 22-ta në radhë e ka humbur rëndësinë e saj, është protestë rutinë e radhës apo ka peshën e saj? E bëj këtë pyetje sepse ju po ashtu keni hedhur akuza që nuk ka asnjë reagim ndaj ndërkombëtarëve lidhur me atë çka ju protestoni dhe kërkoni lidhur me aferat e Maduranës edhe rastin konkret të Veliaj. Për ndërkombëtarët unë s'kam thënë gjë se s'presim ndonjë reagim. Jo, ju personalisht, opozita. Jo, ne s'presim ndonjë reagim nga ndërkombëtarët, se është çështje që duhet të ngrenë institucion. Ju kanë ndihmuar disi reagim ndërkombëtarëve. Po ti kishim pritur, kishim thënë, unë thash për spakun që nuk ndërmer asnjë hap. Ok, do flasim edhe për spakun, po. Është kthyer në antiplum të pushtetit korruptuar të Erion Veliajit. Erion Veliaj nuk është i korruptuar se dua unë. Erion Veliaj është i korruptuar se ka fakte që është i korruptuar. Faktet janë këto. Është një incinerator që nuk ekziston, për cilin ne paguajmë 80.000 euro në muaj, taksa të cilat ne i kërkon Bashkia e Tiranës. As Bashkia e Lushnjës, as Bashkia e Vorës. Bashkia e Tiranës, kryetari së cilës është Erion Veliaj. Erion Veliaj është i korruptuar sepse ka hedhur një tender më të fundit me 4.9 milion euro ku investimi për metër katror për një shkollë është më i larti në të gjithë bashkimin evropian. Pra, shkolla në Tiranë është më e shtrenjtë se shkolla në Myni, që është një nga qytetet më të shtrenjta të Evropës. Po në Myni ndihma ekonomike është 2000 euro, në Tiranë është 5000 lek. Në Myni rroga mesatare është 3500 euro, në Tiranë është 5000 lek. Por metrin katror ne këtu e kemi më të shtrenjtë. Në Tiranë ndotja është 90 herë më e lartë se sa në Myni, jo sepse dua unë, por sepse e thotë OBSH-ja. Pra këto fakte konkrete e tregojnë qartasi që Erion Veliaj është i korruptuar, është në korrupsion. Këtë e dim sepse i kemi dëgjuar. Ja, edhe ju e dini që ky është i korruptuar. Jo, i kemi dëgjuar me ju, pa diskutim dhe me çfarë kemi parë. SPAK nuk ndërmer asnjë hap konkret për t'i vënë qoftë edhe një mas arresti këtij njeriu, sepse pse ka rëndësi kjo? A e dini ju kush është justifikimi i SPAK për hetimin dhe masën e arrestit ndaj Sali Berishës? Cili? Që me fuqinë që ka si politikan, mund të ndërhyjë në prova. Po mirë, Erion Veliaj me fuqinë që ka si kryetar bashkie, a nuk mund të ndërhyjë në prova tek bashkia që po heton SPAK? Pse ndodh kjo? Kjo ndodh se e vërteta dhe është fatkeqësi për gjithë ne si kom. Unë jam gati të bëj gjithçka për të ndihmuar drejtësinë që të bëhet drejtësi, po që drejtësia të kthehet në antiplum të korrupsionit, kjo është dramë kombëtare. Dhe nëse sot ka dikush që po jep një licencë këtyre njerëzve për të vjedhur popullin më të varfër të Europës, ai është SPAK-u. Erion Veliaj vjedh sepse ka garanci që SPAK-u nuk e prek. Dhe këtë garanci ai e vet SPAK-u. Qoftë për Erion Veliajin, qoftë për Olta Gjaçkën, qoftë për Ballukun, qoftë për Edi Ramën, qoftë për Olta Ramën, dhe gjithë pushteti i tyre. Keni zgjedhur të protestoni, dhe kjo është sigurisht në të mirë të një vendi demokratik të protestuarit, ndaj shumë aferave që ne kemi parë edhe kemi dëgjuar. Pyetja ime ishte, sa pesh po ka kjo protesta e radhës e 22-të? Dhe kjo dëshira juaj tani më ose alternativa e radhës për të kaluar, për protestuar, për para shtëpisë Zotit Veliaj, mos ndoshta vjen sepse nuk po ka më produktivitet të protestuarit për para bashkisë Tiranës? Se keni menduar kështu? Jo, komplet të kundër, të shkjo rezistencë dhe kjo që ndrezë, është kjo opozit, cili të paktën 5 kryhajdut të Erion Veliajt i ka futur në burg. Është presioni i kësaj opozite. Janë disa ministra që falë presionit. Po ju kërkoni Zotin Veliaj, kokën e ti. Po dhe do të kërkojmë deri sa ta qojmë, atje ku duhet shkoj. Do vazhdojmë që ndrojmë aty. Nuk është ata cilët... Që ndresën e qytetarëve të lirë nuk e kuptojnë qytetarët që si janë të lirë. Që ndresën e protestusve të lirë, që protestojnë bas parimit dhe që janë
të mërzitur ndaj korrupsionit, nuk e kuptojnë dot korruptuarit. Unë nuk pres Jerion Velia ta kuptoj. Ju thoni që me të drejtë, mbase ju duket sikur nuk pa arrin qëllimin. Mendoj krejt kundërtën. A dini ju që kanë frikë njerëzit ton kur kanë ditëlindjen se kanë frikë se i del Jerion Velia te ditëlindja? Keni parë ju? Që ku ka një ditëlindje, ku ka një festë del ky në mes. Shkojnë martuan dy veta në qep vet ju del ky ti bëj dasmën. Shkojnë 11 rit lozin futboll i del ky. Shkon ai fiton atje në telorat olimpike për mundje vjen ky e mund. Domethënë është çmendur. Ai nuk di ç't bëj vetëm të ndryshoj pikat e diskutimit dhe të tërheqi vëmendjen nga realiteti, po është e pamundur. Pse është e pamundur? Në fund të ditës politika çfarë duhet bëj? Nuk është një vështirësi e madhe. Duhet i lehtësoj jetën qytetarëve, ti rrisi standardin e jetesës dhe ti garantoj atyre lirit me të cilat ato kanë lindur, që ja ka falë Zoti. Lirin për të punuar, për të qenë lumtur, për të qenë dashuruar. Këto liri duhet ja garantoj shteti. Koncepti që ka Velia është që liriti vendos ky se cilat garantohen dhe cilat jo. Dhe si e ngren ky këtë sistem? Nëpërmjet varfrimit. Ky kërkon të varfëroj pjesë të mirë të qytetit, të cilin ta mbaj nën presionin e pushtetit dhe t'i garantoj para, mirëqenie vetëm atyre të cilët e mbështesin këtë. Për shembull, një nga statistikat më të frikshme që mund të ketë gjuar ndonjëherë ndonjë qytet që supozohet të jetë demokratik, është që 166 persona në Tiranë punon në bashki. Po si mundet një bashki të ketë 11 punonjës? A dini ju që Istanbulli nuk i ka aq? Bashkia e Istanbulit nuk i ka 166 persona në punë. Po sa është Istanbulli? Istanbulli është sa 20 herë Tirana. Domethënë, këtu i gjithë sistemi që ky ka ngritur. Dhe ç'bën? Ky merr disa palaço analist dhe u jep para nëpërmjet inceneratorëve, që këta të dalin dhe thonë që jo bashkia shumë e mirë. Dhe këta i shikon studio më studio, që i qenë si analist pavaru, ndërkohë që janë në rrogë në bashki. Deri këtu ka arritur Karagjozlëku, i cili është kthyer në Karagjozlëk për politikën në tërsi, po në dramë për jetën e përditshme të qytetarëve. Do t'ja dini zoti Balliu, sepse edhe na thoni kur do të nisin protestat përpara shtëpisë së tij, se keni thënë që nuk do të pushoni, pra protestat do të vijojnë afër jashtë. Jo, kuptoj që ju keni këtë shtëpi, por për hirs vërtetës ku i ka hyrë në shtëpi banorëve të Kunaza, banorëve të Bregulumit, banorëve në Shkos, kurse i hyn në shtëpi ata nuk është ndonjë problem i keq. Po nuk është ndonjë problem nëse i hyn qytetarët shtëpi, nëse shtëpinë e ke bënë me lekë të qytetarëve. Se ky shiste fiq. Provoni ju të shisni fiq edhe të ndërtoni një shtëpi me tre kate dhe me ashensor privat. Dilni ju dalin lekët se 3000 euro bën me tre katror. Kështu që ky parat ato shtëpi ai ka bën me fiq që i ka vjedh popullit. Kështu që popullit e t'ja marri. Me që këta kanë dhe konceptin e të majtës. Kur thoni për shkallëzim protesta, ku t'i referoni? Për çfarë keni fjalën? Është kjo protesta e zakonshme? Shkallëzimi i protestave për hirs vërtetës është jetik. Dhe jo për çështjen e Bashkisë Tiranës, por këta janë të gjithë një është një sistem i tërë i ngritur dhe nuk duhet parë vetëm në aspektin e Bashkisë së Tiranës. Kjo është një sistem i tërë i ngritur që garanton pushtetin të ri aty ku është, mjafton që të ndajë paratë në mënyrën se siç duhet dhe pa rëndësi ka se çfarë ndodh me njerëzit. Për shembull, ne sot 1 në 5 veta në banor, 1 në 5 banor në Shqipëri është në moshën 65 vjeç. Në 2011 kemi qenë 1 në 9. Sot 94.000... Pa ka një plakje të popullsisë. Pa tjetër, po plakje për është katastrofike. Ndërko, 94.000 banesa sot janë vetëm me një person brënda. Të regjistruara. 220.000 banesat, më falë, 220.000 banesat të tjera janë me dy persona. E kuptuam, pra, po nuk na e treguat për shkallëzimin e protestës. Të ludia do shkoj dhe të përshkallëzimi. U thashu, përshkallëzimi nuk një limit. Asnjë çdo mjet për ta treguar. Çdo mjet është demokratik për të sjellur demokraci. Okej. Çdo mjet është demokratik për të sjellur demokraci. Tani ti qëndrojmë pak fakteve. Mos trim vetëm te tezat politike. Faktet janë këto. 1 në 5 persona është 65 vjeç. 94.000 banesa ka vetëm një person, pra një pensionist. Është vetëm atje dhe pagon taksën e infrastrukturës arsimore që ka shpikur ky. Për të paguar pensionistët taksi vetëm në qytet në botë. E treta, 240.000 shtëpi janë me dy persona. E katërta, ka qytet, ka fshatra të tëra që nuk kanë meshkuj sot, sepse janë larguar. Janë larguar, meshkuj nuk ka. Keni qarqe të tëra, janë plot 6 qarqe, të cilat kanë më shumë në statistikë, më shumë vdekje se sa lindje. Pra e ardhmja e vendit me këto statistika është vdekja. Tani ne mund të zgjedhim të pranojmë këtë të ardhme, këtë vdekje të popullsisë. Unë personalisht
Nuk e pranoj atë, nuk e pranoj atë për djalin tim. Kam qenë që djali im tritet në këtë vend dhe nuk mendoj që është normale që në një vend me 2 milion banor, që i ka të gjitha të mira që ja ka falë Zoti, tu kemi vetëm vrasje, plagosje, dhunë familje, vjedhje, korrupsion dhe kemi zero përgjigje. Dalin qytetarët protestojnë për të mbrojtur biznesin e tyre, i çohet policia. Dalin qytetarët protestojnë para bashkisë, është kapur bashkia duke vjedhur, u çohet policia. Arrestohen më shumë qytetarë që protestojnë kundër vjedhjes sesa ata të cilët vjedhin. Është absurde. Po jetojmë në një kohë që nuk bën më as sens politik, po s'po ka më as sens moral gjëja. Tani gjithë secili për ne duhet shikoj pak, nuk është çështja vetëm PD-PS. Kjo është çështje oje me Shqipërinë, oje kundër Shqipërisë. Shpopullimi i një vendi, harrojeni të hidhen përpjet këta. Bëhet vetëm nëse ti ke projekt, plan dhe duhet ta ekzekutosh me kujdes. Ta kanë pasur projekt për shpopullimin e këtij vendi. Dhe ja shikojeni llogaritë elektorale që bëjnë. Opozita këtë gjë t'ju shpëtoi. Nëse kemi lënë asnjë moment, ka qenë në vitin dhe mund t'ju jap eksponent të lartë Partisë Demokratike dhe cilët kanë bërë tavolina tërmullakta për çështjen e shpopullimit. Hmm. Në asnjë moment nuk e kemi lënë. Sot fatkeqësisht ne po përballemi që kjo gjë po kryhet. Ne kemi patur probleme brenda shtëpisë tuaj të madhe e Partisë Demokratike dhe kjo disi ajo është një çështje tjetër politike. Është një çështje që ka shkuar sekund, në vit të drejtë me gjithë problemet e tjera të majorancës, kështu që mos ndani problemet që kanë një parti politike, po, le të bëj çat duam. Për sa kohë kemi pasur një opozitë shëndetshme që të ishte zëri qytetarëve pa diskutim që do të kemi pasojë të tilla. Para se të jemi Partisë Demokratike jam në Shqipëri. Ka një prioritet gjëja. Tu po flasim për Shqipërinë, po. Opozita ka pas probleme dhe kanë qenë probleme të stisura dhe të paguara që të ndodhin. Nuk ka faj pra në këtë mes. Jo, nuk ka faj fare. E vetmja gjë që ka kjo opozitë përgjithësi, kjo opozitë që është sot, është që e shpëtoi opozitën. Se brenda projektit të shpopullimit dhe të shkatrimit të sistemit demokratik në Shqipëri, ishte edhe shkatrimi i opozitës. Okay. Se nuk mund të kesh narkoshtet të plot nëse është opozita akoma gjallë. Dhe kjo është për llogaritja e gabuar që bëri narko kryeministri. Okay. Me shpresën se do të arrinte të ekzekutonte të opozitën për të konsoliduar narkoshtetin, plan i cili i dështoi. Fatmirësisht opozita, opozita ashtu, ai që nuk e shef janë ata që nuk pagu, që paguhen mirë nga qeveria. Atyre nuk lodhem shumë unë. Kush paguhet mirë nuk do të shohë. Ata që duan të shohin, shikojnë se janë sheshet okay. plot. Ju folët për protestat e një pas njëshme, jeni për para një viti elektoral si 2025-a, që është sigurisht shumë rëndësishëm për Partinë Demokratike dhe opozite në tërsi në raport me majorancën dhe gjithë skandalet e saj, që do të shojnë pasaj se qfar pasoja është do të sjedhin këto për majorancën. E keni kohën e mjaftueshme dhe të protestoni edhe të takoni qytetarët edhe të shpalosni programin tuaj elektoral në mënyrë që t'i bindni dhe t'i afroni akoma më shumë ata qytetarët të cilët kanë patur një raport më të largë disi me opozitën në kohën kur kishte probleme? Mendoj që të paktën një herë për sa i përket pikave të programit, po marrin pjesën e fermerëve. Vetë kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i ka shpalosur ato pika në mitingun e fundit, për sa i përket bujqësisë, subvencionimi i bujqësisë i cili ka të paktën 10 vite ku fermerët nuk subvencionohen. Subvencionimi i infrastrukturës bujqësore. Për sa i përket ekonomisë kemi folur për taksën progresive e cila duhet zhdukur urgjentisht dhe duhet rikthehemi tek taksa e sheshtë e cila ka garantuar ndër vite në 30 vite të Shqipërisë në demokraci, nëse ka pasur një taksë që ka sjellur të ardhurat më të majme për biznesin e vogël dhe biznesin e madh dhe qytetarët në tërsi, ka qenë taksa e sheshtë e cila ka qenë dikur me 10% në qeverisjen e Partisë Demokratike, gjë që neve sot e ofrojmë 9%. Për sa i përket çështjeve lokale, ne garantojmë një që të largohen taksa boshe që shërbejnë vetëm për të mbushur xhepin e pushtetarit, siç është taksa e infrastrukturës arsimore që ka vënë Erjon Veliaj. Taksa e infrastrukturës arsimore është një taksë antikushtetuese. Është një taksë e cila sot është abuzuar totalisht. Sepse? Po marrim rastin. Zona e Astirit ka 70.000 banor. Në ato 70.000 banor, të gjithë paguajnë taksën e infrastrukturës arsimore, e cila është një taksë që paguhet tek energjia dhe uji. Ata banor atje, 70.000, nuk kanë as kopësht, as qerdhe dhe as shkollë. E kuptoj, këtë ju në i thoni ne, po duhet i thoni atyre qytetarve në takimet kokë më kokë me ta, të dëgjoni dhe çfarë probleme shkanë. E keni kohën të bëni edhe protesta dhe të takoni ata? Pra në qofë se ju i futeni në rjetët sociale, të ne çdo takim të orë i bëjmë, unë mund të kemë pra ju e keni nisur fushatën. Po pa tjetër, po dhe atje në këtë protest, kur në flasim, apo të protestat në Tuman, apo të takimet në bazë që bëjmë, me qytetarët jemi,
Partia Demokratike dhe Opozita, Partia Demokratike dhe Opozita është angazhuar 24 orë në 24, dhe ne i kemi transmituar të gjitha takimet tona dhe programin ton. Do unë sa po ju thash disa nga pikat e programit ton. Alternativa jon është e qartë, dhe por kjo nuk mjafton. Na duhet një organizim elektoral të etifort dhe ballor, përsa i përket edhe mbrojtjes votës, se në qofë se ne i thrasim njerëzit për të votuar, ne duhet i dalim garant. E keni mënduar një strategjit të tjilë, se do të dini në zjedhe? Do të dalim zjedhe në një koalicion të gjërë, ku do tjetë Shqipëria për balë aleatët vëqicit. Shqimara, për shumë, ju dha një mësim, ju si opozit? Po ja, për shumë, në, po, mendoj që nuk në dha një mësim neve, mendoj që i dha një mësim gjithve, jo vetëm neve. Të marrësh 6.000 qytetarë nuk kanë votuar, kandidati që ka fituar ka marrë 5.000 vota. 6.000 qytetarë nuk u lejuan të votojnë. Po se kanë patur thëm, karta identitetit të skaduara. Ka qenë në çdo palzgjedhje. Karta identitetit të skaduara, jo, jo, nuk kemi tani votuar. Tani nëse jeni informuar është tjetër gjë. Nëse jeni informuar është tjetër gjë. Është precedent në çdo palzgjedhje ka qytetar që i ka skaduar dhe pranohet nga KQZ-ja. Është në çdo palzgjedhje. 2021-shin ka ndodhur e njëjta gjë, në 2019-ën që ne nuk hym fare në proces zgjedhor, ka ndodhur e njëjta gjë, është precedent. Dhe këtë nuk e pranuan, po, sa edhe nuk e pranuan, sepse, dhe është e qartë pse, ai që fitoi ka marrë 5.000 vota, dhe më thënë ai ka marrë më pak vota nga sa kanë hequr këta votues. Kemi dëgjuar edhe tjetrën që ata që kanë patur karta identitetit të skaduar nuk kanë qenë fare fizikisht në këtë vend, jetonin në një vend tjetër jashtë. Unë nuk flas me dëgjuar, unë flas me fakte. Kështu që faktet ishin që i shkuam KQZ-s përballë. Po kemi edhe informacionet tona, prandaj ne kemi fakte. Ne i shkuam KQZ-s përballë, kryetarit KQZ-s dhe i tham: "Kto janë emrat?" Dhe ai tha: "Nuk votojnë." Për herë të parë në histori. Për herë të parë në histori. Okay, Kasi ka pranuar kërkesën e opozitës që të mund të rihapit gjitha materialet zgjedhore. Keni besim se do të ndryshojnë një rezultat? Diferenca mes dy kandidatëve është 1477 vota në Mosgaboj. Për mua, në rastin konkret, kam thënë dhe atë ditë, madje kam qenë në një intervistë në këtë televizion, për mua nuk është më e rëndësishme rezultati atë se sa ishte ndalimi i qytetarëve për të votuar. Sistemi demokratik është krijuar për t'i dhënë zë qytetarëve një herë në 4 vjet të zgjedhin personat që ata duan të ndrejtohen. E kuptoj, do ngrini të njëjtat pretendime në 2025-ën, ose do të ndodhi ose do të ketë të njëjtin rezultat, majoranca do të ketë avantazh dhe jush. Ju kërkoni që nëse vjen zgjedhjet opozita mos flasin. Tani ne dëgjojmë çdo vit sa ka zgjedhje, u votën zgjedhjet. Ju mendoni që janë vjedhur zgjedhjet? Ne dëgjojmë të gjën dhe të merren masa që të mos vjen zgjedhjet? Po masat nuk e marrin ne, ose nuk ka qytetarë në mbështetës vetuar. Tani m'vjen keq, po nuk jam as polic, as prokuror. E kuptoj, një mekanizëm mekanizmi opozitës për të... Jo, nuk ka mekanizma opozita me asnjë vend botës. Nuk mund të shpjegim, jo, me asnjë vend botës nuk ka mekanizma opozita. Po si do t'ja bëni përballë kësaj majorancë? Si keni menduar? Në revolta. Po patjetër. Po patjetër. Shikoj, është bërë shpesh këtu në këtë vend që gjykohet opozita për vjedhjet e qeverisë. Unë ju sugjeroj që 10 miliardë euro të ballukut. Kush e ka gjykuar opozitën për vjedhjet e qeverisë? Po ja flitet çfarë do bëni ju që vjedhin këta. Pyesni merreni policinë e shtetit. Çfarë do bëni ju për votën e shtetit vetuar? Çfarë do bëni ata me ata? Po pra po për votat që vjedhin, po vota është e juaja, s'është e imja. Ju vjoni të denonconi se kundër keni bërë dhe shumë mirë kaq. E nderuar, vota është e juaja, nuk është e imja. Duhet ta dini, ta kuptoni diferencën. Votën nuk e ka pron politikani. Vota është gjithë secili. Vota është e gjithë secilit. Votën duhet ta mbrojë shteti. Votën duhet ta mbroj policia, duhet ta mbroj prokuroria, duhet ta mbroj gjykata. Kur këto kanë rënë, atëherë ju ndaloni së pari nga larg dhe bëheni pjesë e aksionit për ta shpëtuar votën tuaj. Unë prandaj them që kauza për votën, kauza për ekonominë e vendit, kauza për sigurinë e familjes, të jetës, të fëmijës. Ka kur ju shikoni që drejtori i shkollës shet drogë në shkollë, ju jeni me sinqeritet plot qofse thoni që jeni e sigurt kur e çoni çunin në shkollë, kur shikoni që drejtori shet drog? Ja, s'mund të jeni kur, unë s'jam. Dhe s'mund të jetë askush. Jeni ju të sigurt kur shikoni që keni mësues që dali në përlajme me pistoleta? Ju duket ju normale kjo? Ju duket normale që keni mësues pa diploma në përfshatra? Apo në për qytete të tjera? E çoni ju djalin tuaj atje? Vajzën tuaj atje? Jo, nuk e çoni. Pra kur këtu cënohet fëmia, familja, është detyra jonë si qytetar për të reaguar. Unë nuk them, Partia Demokratike e Opozita mund të ketë 1.001 problem. Keni ankesën dhe qytetarët? 1.001 problem. Jo, jo, s'kam ankesa, edhe njërë, s'kam ankesa ndaj qytetarëve. Po unë po flas për ju, për mua dhe jo, për gjithë ata, për gjithë ata që mos rini këtu dini atje. Absolutisht, edhe kjo biseda mos rini këtu dini atje edhe ju.
për ju, për mua dhe për çdo qytetar tjetër, kur të drejtat tona shkelen, është detyra jonë për të reaguar. Për të patur proces zgjedhor, këto zgjedhin qytetarët, vendosin sipas programeve dhe dëshirës tyre dhe bindjeve tyre. Por që ne duhet kemi procese zgjedhore dhe jo votime. Ajo është detyre jona si kom, si kom për të marrë. Si opozit keni mbroni votët e qytetarëve, është përgjegjësia juaj. Po, shumë faleminderit për pyetjen. Dhe jo mos të vi keq. Duhet ta themi pa diskutim të gjë. Kjo opozit është ajo e cila në mungesë vulës vetë, që ja kishin vjedhur, në mungesë të emrit të liderit saj, në një proces zgjedhor, tejet fiktiv, ku drejtorët e bashkisë Tiranë u kapën dhe janë arrestuar sot, dhe krimi i tyre nuk është thjesht ekonomik, por është elektoral, se me ato kompaninë ndërtonin rrugë gjatë fushatës elektorale, dhe këtu duhen kthyer mbrapsht zgjedhjet. Për këtë arsye, sidomos në Tiranë, kur trafikant droge u bën kryetar bashkie, deputet trafikant droge, përdhunus u bën kryetar në bashkie si Ajin Kavaj, apo trafikanti Agim Kajmaku në Vorës, mos i harrojmë këto. Kur ne i kemi vërtetuar këto, është kjo opozitë që i ka vërtetuar, se të tjerë të heshtin. Tani sot është detyra e gjithë secilit prej nesh që duam të kemi proces zgjedhor dhe të kemi demokraci, nëse duam të jemi në demokraci, gjithë secili nga ne të bashkohet dhe të bëjë pjesën e vet. Kam një pyetje të fundit shkurtimisht. Pse ka zëra që ka një shmangje mes Zotit Berisha edhe Zotit Meta? E nxirni një herë në dy javë të teorinë. Shumë është përfolur se tani më që Zoti Berisha ka logon dhe vulën e Partisë Demokratike, nuk i duhet më Zoti Meta. Ti më sinqert, unë ndjek lajmet për ditë, nuk është përfolur më asnjë vend. Është hera parë që e dëgjoj dhe mund t'ju them me plot gojë që koalicioni. Dishini mirë se ta dëgjoni. Unë ndjek për ditë koalicionin sa të pun kam, koalicioni i opozitës, jo vetëm që është totalisht funksional, po vazhdon dhe zgjerohet çdo ditë e më shumë. Ok, do të jemi në mirëbesim. Të paktën edhe dalja e Zotit Blushi në protest me ju ka dhe një lloj domethënie. E gjithë opozita është në unison. Unë sugjeroj që ato zërat, po ti shikoni mirë dhe po ti studioni mirë ato zërat që i nxjerrin këto, janë zërat e qeverisë. Qeveria ka një problem. Qeveria ka shpresa e fundit që i ka mbetur kësaj qeverie dhe Edi Ramës është kjo. Ata shpresojnë që ne të jemi aq budallë sa të mendojmë që Edi Rama nuk di gjë për vjedhjet e Beqit. Qedi Rama nuk di gjë për vjedhjet e Ballukut. Qedi Rama nuk di gjë për vjedhjet e ministrave dhe deputetëve të vetë që i hyn burg. E vetmja shpresë që ka Edi Rama është që ne të jemi aq budallë sa të hajmë mashtrimet e tij. I vetmi budallah këtu është Edi Rama që mendon që ne do mund të na gënjejmë me këto mashtrime, që do mund të gënjejë shqiptarët me këto mashtrime. Unë nuk mendoj që ka ndonjë shqiptar sot që mendon që një djalë, një Redi Molla atje, ka vjedhur gjithë aparatet e Bashkisë Tiranës pa i ditur Erjon Veliaj. Unë këtë gjë nuk e besoj. Besimi im është tek rezistenca, tek qendresa. Nuk është rrugë lehtë, nuk është rrugë thjesht të përballesh me një pushtet të korruptuar që ka kapur institucionet, që ka kapur drejtsinë, ku ka spakun si antiplumb të korrupsionit vet, por të bindur t'jeni që në fund kokën lart e mbajnë ata që qëndrojnë në krahun e së drejtës, në krahun e qytetarëve. Zoti Balliu, kënaqësi që biseduam bashkë, faleminderit. Si gjithmonë kënaqësia është e imja. Mirë, kemi ardhur në fund të kësaj bisede, faleminderit që na ndoqët.